Jo, me gjesi njerës është dita tjetër edhe unë përbem gati në morën telefon nga recepcionit se kanë se po vje visit. Në morën telefon nga recepcionit dhe duhet të vashë vashë që të lirojmë dhamën dhe të fusim valinxhet në autobus. Edhe visi që ishte poshtë që pak, ishte ta njeri apo jo. Edhe unë akume s'ka bërë floka qurela. Ja, ja të regojnë këtu se si i vej, me lukën ti me gjitë. Okej, okay, kjo mund të shkatëroj flokën po që vejo. Që të më këshu më maj. Gjise si mua nuk është se më digjet shumë floku. Ja me fatë për të gje, ka bekuar zoti. Kur leva flokun dhe leva majat, se më ishin djegu shumë, po kisha 2 vite pa prerë flokun fare. 2 vite. Edhe me 2 vite që kisha unë, a isa ishi djegu si ishi që fare. Por që tani që i kam pjonde, digje dhe më shpejt, se janë me dekolorus. Këto, me pepa të mdhaja, që të më bërë ku shpejt e shpejt, se s'kime ko. Ok, bëllë janë dyrte. Sa për mos t'i pasu kështu si palaqo. Sa njerës të rritë të thëshë. Me linë të në kemë bërgati gjitha, pjesë është për të futu pjesë të ri. Dhe luka ime magjike. Unë e kisha vënë alarmi në orën 6:30, por alarmi kisha rënë, unë ndjeva e fika. Zakonisht e bëj që të bjeri pra pas 5 minutës ose 10 minutës, po nuk e di e kisha fik. Dhe alarmi kishte fikur dhe unë qova në orën 7. Shqipër që ndalë dhe gjumë në orën 7. Jo sa lama të tyre, bëra pak make-up shu. Në këtë make-up i imi thjesht që bëj gjithmonë. Pastaj mblodha pak valizhën, gjerat që kishin ngelur, që duhet të fusim sot mëngjes. Edhe tani shpejt e shpejt duke flok kacorella dalim poshtë. Unë po ju le këtu, marrët punë me flokun. Edhe pastaj të ju marrë prapë të ju thëmë se qarë të bëjmë. Së fillim të hajmë gjezi një herë. Pastaj dhe i për në të bus edhe shojmë që të bëjmë. Edhe nuk ju mora lartë autobus, hengrë më gjezin. Vunë valizhët autobus dhe unë isëm direkt, po nuk ju kam folur në autobus se kam muzik. Edhe ishte kot që të flisja, se pasaj në kam në i copyright. Po këtu është shumë shumë, kemi hipur mu majturës, do atë rëgjë dhe nga poshturën. Edhe visi ja fuesh, që bëm fotot gjdo gjerë që shë, gjdo mize, gjdo guri. Wow, shumë bukur. Ja t'ja këtej kamerë.
parë u tisha nga duar, nuk po ndjej më. Dhe tani vaj një ora për vajtë autobusi, kështu që do të themi të autobusi dhe atje nuk flas dot, si që fa se ka muzik. Dhe lart, do ikim lart tek Bora tani. Uhu! Shemi të Bora. Njerëz, shikoj ku kemi hipur te teleferikat, për shkuar lart te Bora, o zot. U vërtet. Mami, e di çfarë frikë kam, nuk shikoj dot po me fërtej njerëz. Jo se bëj kot, po unë kam fobi lart, si nuk e di çfarë kërkoj këtu ja. U shikoj po si cepi në syrin dhe duket. U po po sa lart që jemi. Nuk jemi lart. U po treba. Çe jo të keqe ne me muzikën. Do e kthej kamerën ta shikoni, mbaj çik çantë, ver çik dorë të çantë. Sa po bie. Dhe nuk kemi asnjë rrip as i gjatë, thjesht është që hekri këtu përpara. Oh my god. Po dash un kam dorën fit. Më vjen. Po dhe shkuma. Dhe i kështë kënë ardhë me në kështë kështë kështë. Dhe po shumë dhe e parë që të një gjithë. Sa buhë të i kështë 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 kështë. Tani do e të regoj borën, po mos u abisni, mos u qëdisni, se ka shumë borë. Mos u manë nisni nga ke pamja. Ja presë të jashtë, da të regoj. Tararan! Shikoni sa borë që ka. Ah, një zhgënjim total. Erdhëm deri këtu lart dhe nuk ka pikë bore, ftohtë shumë, po borë nuk ka fare. Tani tani se çfarë do bëjmë? Do rrim këtu në një video kështu. A do zbresim prapost, mua më ngrin zorët e barkut aty nga frika dhe nuk qeta as borë as i gjak këtu lart. Ah, si kur këtu është mirë të vishë në janar ose në shkurt, fillim të shkurt, është bore pa parë. Dhe nuk e din që pëse ka bileta në shkurt ose në janar, fund janarit, vetëm për këtu, për një dit, do vi me vishë se zbenë, se është fantastik si vend, fantastik. Dhe do shikojmë gjithmonë të agjensia, do i themi edhe këtyre të autobusit, që po që se ka bileta atëhere, me se zbenë do të apresim një biletë. Hajde vistu. Dhe ikim prapë poshtë. Si të duk bora? Gjam fare. Shumë të kavesh dhe kapuqin. Gjam tirana. Vistu kavesh dhe kapuqin, kemi marrë edhe kapuqë, do rashtë me vete, se thamë të lozim me borë, qysh. Lozim u kënaqëm edhe. Bëj një cigare këtu tani dhe poshtë i bëj një gjyrë me kalpe këtu. E, këtë se nuk bëj një gjyrë me kalpe, e bëm të vërë. Nejse, e pam pakta. Do vim këtë piri borë. Pritëm nga tje ku ishim, që kështë arën shumë borë. Se po e përbalojmë do të me gjitha të borë. Dhe ka një erdhëm të morëm një kafe. Edhe po shikonim këto kuaj tu, se ka kuaj që mund të bësh gjiro. Ka dhe matora që janë këtu mrapa. Matorat ishin 30 euro, një gjiro 20 minuta dhe kuaj ishin 15 euro. Neve zdo marim asë një erën asë tjetërën. Mirë kohë që s'kemi, po s'kam ndërmend unë t'jap 30 euro për atë motorin për të bërë një xhiro. Se bëj motor me motorin tim xhiro. Edhe pse kemi këtu. Kemi patë. Kështu, ishte një informacion që ju a dhash. Ndoshta dikush jeton në Athinë, do vi këtej ose jeton në Greqi, do vi këtej edhe ta dini. Kafja ishte 5 euro, u mora një çokoladë, domethënë se kafën e piva mëjes te hoteli, ishte mora një kafe dhe të dyja këto bënin në 10 euro. Edhe u ishte falas. Jam munduar shumë me këtë ujë. Ta kishim bërë ujë me lek. Hajde ulim me vetë sonë. Edhe vajta te banjo poshtë pak, edhe letra s'kishte fare për duar, që ti fshije. Kishim mbaruar, uji ishte akull. Do thoni juve dashkë edhe ujë ngroti, po mirë, tani ishte pak i vakët, ai se më u kam duar.
Edhe tjetra, ilaçi duarve ishte i shtuar me ujë. Kështu që 5 euro kafja dhe këto sigurisht nuk. Gjithsesi, ne këtu jemi me pushime, jemi thjesht një ditë. Edhe kur jemi me pushime, kështu do ta hash gjithmonë, kurse di vendet, si di gjëra. Këto, desha ti thosha. Tani do të zbresim poshtë tek qyteti. Qytez, çfarë është ajo? Qytez. Fshat, nuk e di. Çfarë është ajo rreth? Dhe sa kiç jemi me këto në pesë shtëpia, çfarë mund të quhet? Fshat. Pesë shtëpia janë toshkës. Okej, okay, është fshat. Fshat turistik me hotel me. Se jemi pak keq me këto neve. Ndarjen e këtyre qytete, fshatet, jo, shtetet e tjerë. Edhe, kështu, do zbresim poshtë. Do shikojmë pak atje fshati se ishte i lezetshëm i bukur edhe pastaj do ham trekën ku na dali. Tani po bllokohem pak se u kam ftohti. Edhe po urri kam këtu se që jam ftoht. Në orën 12 niset autobusi, tani edhe një 10 minuta. Edhe këto, erdhi dhe kontrolli aty te lokali për vaksinë ato gjërat. Për rapid. Po këtu në Greqi çdo gjë është bërë prerë, nuk ka pos patë rapid, por nuk patë vaksinë, nuk ka shanse të hysh asnjë vend. Vetëm supermarket dhe farmaci, vende tjera asnjë vend. Nuk i intereson se jemi fëmijë, se është azan, se çaje nuk i intereson fare, thjesht nuk hyn. Edhe këto gjëra, do shihemi poshtë. E do njoftojmë për çdo gjë. Shkojmë sa më të mëndat. Këtu do ishte fantastike, po të ishte më parë. Tani jemi në Elatin. Tu do shikojmë çka ka vërtet. E pastaj do ham trekën. Pastaj do ikim se jemi për rrugë shumë gjatë për në Athinë. Në orën 4 pa interrekt duhet jemi të autobusim. Do të rregoj pak vendin. Tu është i vendi i vogël, një fshat i vogël, po i lezetshëm. Po ti bukore tonë, kapi ku fam. Njerës, tani kemi ngelur këtu jashtë. Kemi ardhë me një restorant që në thanë të autobusit që është shumë i mirë dhe ka mishra të egrë, mish deri të egrë, qa mish të egrë, gjara këshu të tila. Edhe donim të vinim këtu të t'i provonim, po është plotë, nuk ka si të valivot. Brenda nuk e di se brenda neve nuk i ndot, po jashtë nuk ka si bosh, të zemë tika. Kemi një 20 minuta. Po presim një herë, që se lirohet do hymë, po se lirua pas taj pa puna jonë do hamë prap mish derri, mish pulle, si gjithmonë. Njerës ullë më në fund, edhe bëm dhe porosi. Ose një shumë. A, okej. Pa në thotë vesi më strim të valinë. Edhe ullë më në fund, tani po presim porosin, morëm ca gjerë që do të regojmë më vonë, si më e me në fare. Dart e gërë të gatuar me... Dart e gërë, rukula, që ishte atitra përpudhe sote, nuk e di, kur të vinë, du të shojmë. Do të regojmë dhe ju. E projmu gjalli, e projmu gjalli. Se po në kryve i zorët. Sa është ora, ora është 2? Nëse 2 gjusë do vinë edhe gjerë? 2 gjusë më vinë gjerë, në ora 4 duhet i gjerë 4 pa i qare. Edhe... Që s'kemi përvejmë në event tjilë? Jo, këtu është një fshat i vogël edhe s'kemi përvejmë. Ne për qërë kore e pa në gjithë të fshat e kështu që... Thjeshtë ta për ngrenë jemi dhe për tikur.
Ta prend një rrugë gjatë përse për natin edhe duhet ta mirë. Që morë për të birë, visi morë një birë, unë e morë një Coca-Cola, si gjithmonë. Coca-Cola në shëqëron në qëto në vend ku shkojmë. Ku shkojmë. Njërës në mbaruam hendrën, unë gotëm ushqimi ishte fantastik, nuk të që them, nuk të që shumë, dhe be mirë që erdhëm tu, përbuam të qatë ndryshe, edhe tani do qohemi, do paguem, do qohemi, bëjmë një gjiro prapë shumë për ta, dhe do shkojmë të të pusi që të nisemi për në atin, sot do shkojmë do fletë të shpjejëm, me në fundë. Tani faktikisht unë visi nuk parim tiksin, po që atë bëjmë. Edhe unë shëtë si ka veshu, po se bluzës ka veshë dhe bluzë tjetër që u përgatita për të bora. U vetëm bora që si që. Nejse, gjithë si ne u kënaqju. Pare se dhe në të autobuzi, morëm një halë. Se këtu të këtë vendi. I bëjt nuk e di e shikoni apo jo, se ka dhe shumë djel. Okej, po ve pak të qesen. Ja, këtu të këtë vendi i bëjnë super, super halvat. Kjo është shumë e mirë. Po mami me bërë më të mirë, po mu nga që më kështë të vajtë mendje nga që bërë mami dhe morën këtu dhe këta e bëjë shumë mirë. Ja dhe visi që hengi halvën, po që? Super. Kishë ngrenë e herë halvën? Halvë, që jo. Jo? Busë ka ngrenë halvë asy si që ka ngrekt. Edhe nuk i përqenë ajo, mua dhe ajo më përqenë shumë. Ta një këshu, do nisemi dhe do ikim të autobuzi. Halvën e hengrën, tjetër do e marim me vete. Ikim? Njërës përshëndetje